Disa episode të tërheqjes së kryeministrit Albin Kurti përballë presionit dhe qasjeve taktike të ndërkombëtarëve kanë entuziazmuar kritikët e tij të paepur, por paqsa kanë ligështuar mbështetësit e vet të arsyeshëm. Vetëm në muajt e fundit të vitit që sapo mbyllëm, lideri vetëvendosjes është detyruar të bëjë smbrapsje jo të lavdishme për energjinë, dokumentet dhe targat ilegale për mos ndëshkimin e banditëve serb që organizojnë trazira në Verisi dhe për anulimin e zgjedhjeve të parakoshme në komunat e bojkotuara nga lista serbska. Kompromisi i heshtur për çlirimin nga arresti të Dejan Pantic, policit të akuzuar për terrorizëm, të cilin policia e Kosovës u tregua e paaftë sillte deri në Prishtinë, është simboli më i dukshëm i këtyre lëshimeve. Menjëherë pas këtij akti u duk se kriza u zgjidh dhe kjo tërheqje e palës shqiptare e bëri Vučićin të urdhërojë fanatikët e vet të çlirojnë rrugët nga barikadat. Duhet thënë se në të tëra këto raste, qeveria e Kosovës është përballur jo vetëm me armikun tradicional, por edhe me padurimin, nervat e dobta dhe verbërinë që shfaqin shpesh kancelaritë perëndimore për të sakrifikuar parimet e qëndrueshme në emër të një stabiliteti fals momental. Disa deklarata si ato të shefit të politikës së jashtme të BE-s Borrell apo pezullimi i udhëtimeve drejt SBA-s për ndonjë ministër kanë lënë në publik shijen se ndryshe nga aureola që ka krijuar Kurti, as po u reziston ndërkombëtarve, as po ruan dot me ta marrëdhënien e mirë tradicionale të liderëve që din tak rusin let kurrizin. Kjo ka bërë që bashkë me këto zbrapsje të kriset edhe kredoja që lideri i vetëvendosjes ka predikuar me pathos gjatë kohës së opozitës. Ajo pra se ata udhëheqës që nuk vjedhin, nuk përzihen me bandat dhe nuk kanë akuza për krime mbi shpinë, janë të pashantazhueshëm dhe nuk bien prej asnjë presioni diplomatik. Në këtë pikë koha e idealizmit opozitar ka marrë fund dhe papritmas kryeministri i Kosovës është zgjuar në realitetin cinik të ekuilibrit forcave dhe politikës të sëmundshmes. Bashkë me këtë zgjim është flijuar edhe bindja se mjafton të jesh i pastër dhe i ndershëm për të ruajtur të pacënuar suverenitetin absolut të Kosovës. Ky i fundit varet njëkohësisht edhe nga sfida momentale gjeopolitike, si lufta në Ukrainë, nga gjykimet aty për atyshme të diplomatëve, vendi i punës të të cilëve shpesh varet nga zgjidhja e një episodi të vetëm, nga trysnia e të gjithë faktorëve që janë në lojë. Prandaj në këtë pikë Albin Kurti gjendet në një kthesë historike të karrierës, kur i duhet ta vrasë rebelin e dikurshëm flokgjatë pakullare që përmbyste me entuziazëm foristradat e Unikut, politikani që pretendon se pushteti nuk e ka qëllim në vetvete, por një mjet për të mbërritur në pikën ku beson, tashmë duhet të ndërgjegjësohet se në situatën ku ndodhet, nuk e ruan dot më koherencën e plot mes idealit të opozitës dhe realizmit të pushtetit. Natyrisht që kurdoherë në politik një zgjedhje e tillë ka kosto. Ajo shoqërohet me tërheqjen e mbështetjes të një pjese të atyre që e kanë parë si idhull dhe me zhgënjimin e atyre që kanë besuar të pamundshmen. Këtë etutje Albin Kurti duhet i bëjë llogaritë edhe me këtë shkëputje. Nga ana tjetër, ata që e gjykojnë atë ndonë se janë në të drejtën e tyre për të mos lënë rast pa i përmendur dështimin për të mbajtur gjallë iluzionet që ndezi dikur, duhet jenë të ftohtë të drejtë në hartimin e bilancit total të tij. Ata mund ta kritikojnë nga mëngjesi deri në mbrëmje se i gënjeu teksa predikonte që pastërtia dhe morali janë armë të mjaftueshme për të pasur sukses në politikë, por ama nuk mund ta mohojnë se qoftë edhe në humbje. Kryeministri i Kosovës i ka kultivuar këto vlera. Sot qeveria e vetëvendosjes është një rast sui generis në një rajon ku nga Beogradi në Tiranë sundojnë klika që grabisojnë popullin e tyre, vjedhin zgjedhjet dhe blejnë mediat. Për gabinetin Kurti as dhe kundërshtarët më të mëdhenj nuk guxojnë të pretendojnë afera korruptive, lidhje me krimin e organizuar, joshjet mediave apo prapsim të standardeve demokratike, dhe ky është një tjetër metër me cilin duhet matet qeveria më demokratike në rajon. Kjo qasje e virtytshme nuk duhet anashkaluar. Ndonse ajo nuk është garanci për të korrur fitore maksimale ndaj Beogradit, as për të kthyer mendjen e ndërkombëtarëve të lëkundur, sërish ajo mbetet një fat për qytetarët e Kosovës që kanë privilegjin e përfitimit nga një shtet ligjor ku e ku më të lartë se fqinjet e tyre serb apo shqiptar. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.